Gjatë gjithë pandemisë e koronavirusit dhe fushatës së tij për rizgjedhje, presidenti Trump është përqendruar në premtimin për ringjalljen e ekonomisë, ndërsa ka denoncuar qasjen ekonomike të rivalit të tij demokrat, Joe Biden. Biden the other day said no, he'd shut it down. He'd listened to some. Biden tha një ditë më parë se do ta mbyllte ekonominë. Ne sapo kemi thyer rekordin në krijimin e vendeve të punës, kemi thyer rekordin e të gjitha kohërave, nuk ka patur asnjë tremujor në të cilin ne nuk kemi kthyer më shumë njerëz në punë. Kemi punësuar mbi 9 milion njerëz. Ne jemi gati të thyem përsëri rekordin e të gjitha kohërave të tregut të aksioneve që do të pasohej nga çdo gjë tjetër. Just about ready to do it again. And what that means is everything else is going to follow. Delegatët që zyrtarisht riemruan presidentin Trump si kandidat të republikaneve për një mandat të dytë presidencial, thonë se besojnë aftësinë e tij për të rritur ekonominë amerikane. Before the pandemic hit, the economy was. Para pandemisë ekonomia ishte shumë e fortë. E dini që kemi patur nivel të ulët rekord të papunësisë. Tregu i aksioneve po shënonte rritje rekord çdo ditë. Ekonomia është vërtet e fortë në të gjitha aspektet. Kjo pandemi është e përkohshme. Me kalimin e kohës do të përfundojë dhe bizneset do të rifillojnë punën përsëri. Pra pyetja është kush ka përvojë për të rindërtuar ekonominë. Edhe delegatët që nuk kishin mundësi të merrin pjesë në kuvend për shkak të protokolleve të distancimit fizik, thonë se nuk e fajsojnë presidentin për nivelin aktual të papunësisë. Unë nuk mendoj se njerëzit domosdoshmërisht po e fajsojnë presidentin më shumë se sa mbylljen për shkak të COVID-19. Disa pronar të bizneseve në industrinë e hotelerisë, restoranteve dhe argëtimit në Sharlot të Karolinës së Veriut, të cilët shpresonin në rritjen e të ardhurave nga kuvendi kombëtar i Republikanëve, thonë se ata ende kanë besim në aftësinë e presidentit Trump për të rimëkëmbur ekonominë. Unë mendoj se ekonomia është duke ecur mirë, duke marrë parasysh gjërat me të cilat po ndeshemi. Unë mendoj se jemi në një pozicion të mirë tani nga pikpamja ekonomike. Më pëlqejnë politikat ekonomike të presidentit Trump. Mendoj se do të ishte mirë nëse presidenti Trump do të postonte më pak në Twitter. Unë mendoj se ai ka bërë një punë fantastike në muajin e fundit. And which I think he's done a fantastic job. Por punëtorët e hoteleve dhe restoranteve janë goditur më rënd nga pandemia. Kjo industri ka njoftuar se më shumë se 25% e fuqisë së saj punëtore është e papunë. Kjo përbën rreth 1/3 e të gjitha humbjeve të vendeve të punës në ekonominë amerikane. Well, I think the only way I personally feel that we can get. Unë mendoj se vetmja mënyrë për rimëkëmbjen e ekonomisë është në poshtja e pandemisë. Prandaj ne si vend duhet së pari ta bëjmë këtë. I think as a nation decide that we have to do that first. Presidenti Trump do të vazhdojë të flasë për planet e tij para popullit amerikan, ndërsa kuvendi republikan vazhdon aktivitetet pothuaj tërësisht virtuale gjatë kësaj jave.